Surja El Mudathir 56 ajete Me emrin e Allahut Më shiruesit Më shirë plotit O ti më bështjel Qohu dhe paralaj mra Zotin të në madhëraje Pit tu pastroj Dhe largohu nga në Mos jep gjë me synimin që të marrësh më shumë Dhe për hirtë të zotit të në dura se kur të fryhet në sur, ajo do të jetë një dit e rëndë, për jo besimtarët nuk do të jetë as pak e letë. Më lerë vetëm të merem me atë që e kryova, dhe i dhash pasurit të pa mas, e djem pran vetës. Unë ja bëra kamjen të letë e të shtruar, e, me gjithat, a i lakmon që t'i japë më tepër. Jo, kurse si, vërtetë, A i mohoj me kryen e qësi i shpalje tona. Prandaj, unë do të angarkoj atë me dënime të rënda. A i mendoj edhe kurdisi kunder Kur'anit. Dhe qoftë malkuar si kurdisi. Dhe sërish qoftë malkuar si kurdisi. Pastaj, vështroj rëdhvetes. e rëdhvetes. mblolli vetullat e u vrengt. Pastaj u këthu e i ka përdisur. Dhe tha. Ky Kur'an nuk është gjë tjetër, veçse magji e trashëguar. Këto janë vetëm fjalë të një vdekatari. Do ta hedh në Sekar. E si mund ta dish ti tamam se çfarë është Sekari, zjarri i përvolues? Ai nuk lë gjë dhe nuk kursen asgjë. Lëkurat i shkrumban. A ti i rinë roje nën të mbëdjet e njëj. Ne kimi bërë rëjtarë të zjarit vetëm e dhe numrin e tyre e kemi bërë sprovë për jo besimtarët, me qëllim që të bindën ata që u është dhenë libri, e të ushtohet besimi atyre që besojnë, që të mos dyshojnë ata që u është dhenë libri, dhe besimtarët e vërtet dhe që të thonë ata që kanë së mundjën e dyshimit në zemër dhe jo besimtarët. Qka dashur të thotë Allahu me këtë shembul? Kështu, Allahu lënë humbi atë që do, dhe qonë në rukë të drejt atë që do, As kush tjetër përveç ti nuk e di numrin e ushtrisë së Zotit tënd. Ky është vetëm një përkujtesë për njerëzit. Kurrësi, betohem për hënën, për natën që largohet e për agimin që zbardaron, se aji pra gjahenemi, është vërtet njën nga fatkisit më të mëdha, para lajmërim për njerëzit. Për ata nga ju që dëshirojnë të ecim për para, ose të kthehen mbrapsht. Çdo njeri është peng i veprave të veta, përveç njerëzve të krahut të djathtë të cilët në kopshte të gjenitit pyesi njëri tjetrin. Për keq bërësit, qëfar ju ka si në sekar? Ata do të përgjigjen. Nuk ishim nga ata që falnin namaz dhe asë prej atyre që i ushqenin të varfërit. Ne lëshojshim në biseda të kota me lafazanët, dhe mohonim ditën e llogarisë derisa na erdhi vdekja. Prandaj, kur var ndërmjetësimi i cili do ndërmjetësuesi nuk do t'i ndihmoj ata. Ather, përse shmangën ata nga këshillimi? Sikur të ishin gomarët të egër e të friksuar që ikin prej luanit. Vërtet, çdo njeri prej tyre kërkon që t'i jepen shkrimet e hapura. Kurse si, pasi ata nuk i friksohen jetës tjetër. Në të vërtet, ky kur është këshil. Prandaj, kush të doj, let javër veshin, por ati javën veshin vetëm ata që do Allaho. Vetëm a i është i denjë për të pasur frikë dhe vetëm a i është i denjë për të falur.